Faleminderit, zoti Edi Rama, se bashkë kemi bëj pakt partë kryeministër. Sot e 10 vjetë për para. Me tavolin, bashkë me 5-6 këto kolegët e mi, në the, po bona kryeministër, çfarë kërkoni nga unë? Të thashë personalisht, na ja për shatë port, na bosh i kantjer, na i margat peshku, te dumë për teje. Të thonë, as nuk diskutohet. Lafin e parë, që mbajte, është dhënë e këtit portit, se na usurën 800 qenë i themin e me e morë. Na the i lafin që s'ka zëtë none, du me thoni qik i lafin matë pisët, s'ka birë kurve t'ju a mori portin, edhe se morën në idhe.